Përshëndetje miq të Top Channel, në vilim të ngjarjeve të fundit në lidhje me përplasjet president mazhorancë, unë ftova sot ministren e drejtësisë zonjën Etilda Gjonaj për të mësuar qëndrimin politik, por edhe ligjor që do të mbajë mazhoranca pas qëndrimit paraprak që kemi mësuar se ka Komisioni Venecias, i cili nuk e gjen gabuar kontestimin e procedurës nga kreu i shtetit për emërimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese, sikurse është interpretuar. Raporti i Venecias është konfidencial, por nëse është sikurse është mësuar paraprakisht, shumë gjëra mund të rrjedhin ndryshe në kontekstin politik. Por para se të mësojmë hapat që do të ndjek ministria Gjonaj, që është edhe kallzuar penalisht në SPAK nga presidenti i Republikës për falsifikim dokumentesh dhe procedurash për emërimin anëtarëve të rinj të gjykatës kushtetuese, do të ndalemi fillimisht te situata e fundit që lidhet me koronavirusin në Shqipëri. Sot nisi aplikimi masave kushtëzuese dhe nga këto masa, duke se nuk do të veçohen as të dënuarit dhe të paraburgosurit, por do të mësojmë pas pak se çfarë do të ndodhë me burgjet dhe me qendrat ku mbahen të paraburgosurit. Faleminderit zonja Gjonaj që je në Top Talk. Sikurse paralajmërova, kanë filluar masat e koronavirusit, çfarë do të ndodhë në burgje? Faleminderit për ftesën, zotë Dyrnjaja. Në fakt, ne kemi marrë disa masa paraprake për para se qeveria të dilte me vendimet e sotshme. Pa dyshim kanë qënë disa masa paraprake parandaluse, me qëllim që jo vetëm të verifikonin të gjitha kushtet, pajisjet, pajimet e mbrojtjes stafit shëndetësor në institucionet penitenciare, por njëkohësisht edhe duke përgatitur protokollet nëse do të kishte rastet të cilat do të evidentoheshin në Shqipëri. Dhe që dje në mesnat ku u përfshi në zbatim protokolli i rekomanduar dhe nga OBSH-ja për masat e përgjithshme lidhur me parandalimin dhe mundësisht vonesën e përhapjes e rastave të koronavirusit momentin që u identifikuan dy rastet para, unë kam zirë dy urdhra sot në mëngjes, duke vendosur në rast të parë zbatimin e protokollit shtes i cili ka të bëj me masat e shtuarë shëndetësore, sidomos me një kujdes të veçantë për grupe specifike si që janë ata të cilët vuajnë nga smundje kronike, kategoritë të moshuarve që ndodhen në institucionet penitenciare, por njëkohësisht edhe ata të cilët hyjnë për herë të parë në institucion, të cilët do duhet të qëndrojnë në një observim pak më të gjatë se sa ajo çfarë ka parashikuar rregullore e burgjeve, duke ju përshtatur kështu dhe afatit të përcaktuar nga pikërisht protokolli i zbatimit të Ministrisë së Shëndetësisë. Dhe përtej faktit që institucionet e burgjeve janë absolutisht të sigurta dhe nuk ka vend për panik në rastin konkret edhe për njerëzit, për personat që ndodhen në këto institucione, si për punojësit e policisë, ashtu edhe për personat që të cilët ju është privuar liria dhe ndodhen në këto institucione, për faktin që ne do të marrim dhe do të shikojmë edhe masat të tjera të cilat do t'i përgjigjen gjithmonë kujdesit dhe mbrojtjes së shëndetit të këtyre personave që ndodhen. Ja t'ju bëj një pyetje që besoj që duhet ketë logjik në këtë rast. Unë jam një person që kam një të afërmin tim të burgosur, mund të jem bartë si smundjes dhe kërkoj një takim dhe mund ta sjell virusin në burg. Është parashikuar kjo gjë, pra do ketë reduktim të takimeve ose masat të pezullimit të takimeve me të dënuarit dhe familjarët? Në masat paraprake të cilat ne kemi ndërmarrë kanë të bëjnë kryesisht me zbatimin e protokollit të shëndetësisë, të shërbimit shëndetësor, duke krijuar dhe duke kushtuar një kujdes veçantë edhe stafit shëndetësor që trajton personat e dënuar në institucione apo punojësit e policisë që kanë në kontakt të drejtë për drejtë në momentin e parë me familjarët e të dënuarve. Aktualisht ne jemi në këto masa që kanë të bëjnë me kujdesin shëndetësor, por pa dyshim në një plan B në momentin kur do të ketë mbase një shtim të rasteve gjithmonë. Pra nuk kemi pezullim momentalisht të takimeve apo jo të shëndetit të atyre që ndodhen brenda, të kemi edhe një pezullim të takimeve. Që është një masë më drastike, po them. E cila është një masë më drastike, aktualisht do shikoj mundësinë e reduktimit për aq sa mundet të takimeve me familjarët, por nga ana tjetër kemi shtuar masat një për të rritur numrin e komunikimit telefonike të dënuarve me familjarët e tyre dhe nga ana tjetër po merremi sot me përfshirjen e një mënyre tjetër shërbimi që ka të bëjë pikërisht me komunikimin nëpërmjet Skype-it të dënuarve me familjarët e tyre. Për të mbajtur distancë, por edhe për të mos humbur komunikimin. Për të mos humbur komunikimin dhe duke pasur gjithmonë që situata të tilla krijojnë panik pavarësisht se nuk ka vend për panik, të kenë mundësinë që të komunikojnë në mënyrë të drejtpërdrejtë më shumë me familjarët e tyre. Okej, le të vim atëherë tek çështja për cilën ju kanë ftuar dhe besoj që ka patur interes madh
në raport me atë çka po ndodh, në raport me densitetin e daljeve publike të presidentit, me një manifestim popullor të tij, kemi një qëndrim paraprak të Venecias që duhet të thënë që është një qëndrim konfidencial dhe vetë presidenti nuk e interpretoi atë, por gjithsesi kanë rrjedhur informacione në media, janë interpretuar pasazhe të këtij raporti. Si është dukur paraprakisht? Ju jeni njohur besoj me këtë raport konfidencial. Mund kemi një interpretim nga ana juaj si është dukur ky raport paraprak i Venecias? Venecia, Komisioni i Venecias ka një procedurë të cilën e ndjek zakonisht në të gjitha rastet kur i kërkohet opinion për çështje të caktuara ligjore. Dhe në rastin konkret, por dhe më përpara, një ndër kushtet kryesore, të cilat në fakt duhet i respektojnë gjithë, është pikërisht mos interpretimi i një drafti paraprak që vjen nga Komisioni i Venecias për çështje të caktuara. Dhe unë nuk do preferoja që të komentoja draftin paraprak të Venecias, për sa kohë që është një pasqyrë e një informacioni që Komisioni i Venecias ka marrë në Shqipëri nga takimet që ka kryer me palët të interesuara dhe nga ana tjetër padyshim nga një fotografim i parë që ka bërë situatës lidhur me gjendjen apo me shqetësimet tona për sa i përket gjykatës kushtetuese. Dhe ka një proces që Komisioni i Venecias e kryen, është si një proces gjyqësor ku të dy palët pas këtij fotografimi të parë dhe pas renditjes të një sër argumentave ligjor apo edhe konkluzioneve që mund t'japi Komisioni i Venecias, të dy palët japin or argumentat e tyre me shkrim, që do të thotë e shikojnë dhe japin argumenta sipas këndvështrimit të fakteve ligjore apo të situatës. Më lejoni të pyes pak për këtë pjesë. Ndodhet çështja për cilën është pyetur. Pra, unë e kuptoj gabim apo juve jeni njohur me një opinion paraprak të Komisionit Venecias dhe duhet të riparaqisni argumenta të tjerë të dy palët në këtë rast? Pra, është kështu apo e kuptova gabim? Kjo është procedura, deri në datën 13, të dy palët e interesuar në rastin konkret kuvendi edhe presidenti do duhet të japin apo subjektet tjerë të interesuar sipas rregullave të parashikuara nga Komisioni i Venecias japin mendime, komente, opinione mbi këtë fotografim të parë që Komisioni i Venecias ka bërë. Dhe padyshim kuvendi do të përgatisë të gjitha argumentat ligjor përsa i përket konkluzioneve apo atyre konkluzioneve paraprake që Venecia ka sjell në këtë draft paraprake. A është i ndryshueshëm ky raport i Komisionit Venecias dhe në qoftë se është e lejushme përsa lejon konfidencialitetit na thoni sa afër dhe larg realitetit është ai apo është thjesht një analizë momentale? Pra, ka një raport që nxjerr një përfundim apo është thjesht vetëm një analizë në këtë moment që ne po bisedojmë? Pa na treguar se çfarë thotë ajo brenda konfidencialitetit. Unë do ta konsideroja që është një fotografim i parë i situatës. Nëse nuk do të kishte mundësi që secila palë të paraqiste argumentat me shkrim, argumentat ligjor lidhur me këto konkluzione paraprake, atëherë nuk do të ishim duke folur për konfidencialitetin e raportit Komisionit Venecias. Dhe kjo është arsyeja pse të dy palët mbas këtij raporti paraprak do duhet që të jenë shumë konkret pa e politizuar çështjen, se kjo është shumë e rëndësishme. Komisioni i Venecias është një mekanizëm i Këshillit të Evropës i cili trajton duke dhënë opinione dhe rekomandime se si mund të zgjidhen çështje ligjore dhe kushtetuese. Nuk trajton situatën politike me të cilën ne shpeshherë e veshim, po, duke ja bërë më të vështirë institucionet të tilla për të dhënë një opinion më të ftohtë ligjor. A keni juve argumenta shtesë për të po themi kundështuar arsyetimet, pretendimet që ka presidenti i Republikës për atë që cilëson si grusht shteti në raport me Venecian? Pra, juve i keni konsumuar, ezauruar të gjithë argumentat ligjor, arsyetues, subjektiv dhe objektiv në raport me dosjen në Venecia, apo do të keni prap ekstra, po themi, argumente dhe arsyetime shtesë? Argumentat shtesë do dorëzohen pra, në datën 13, patjetër, absolutisht. Prandaj është ky proces për t'i lënë palëve mundësi që të njihen me atë çfarë ka mundësuar Venecia të kuptojë nga situata. Dhe nëse s'do të ishte kështu që ne të paraqisnim dhe të na jepë mundësia për të paraqitur këto argumenta deri në datën 13, atëherë do të ishte ashtu siç thash një raport paraprak, një raport përfundimtar. Dhe kjo është arsyeja që kuvendi deri në datën 13 ka një sër argumentesh për të paraqitur lidhur me jo vetëm konkluzionet, por dhe në rast se diçka është konsideruar që nuk është e saktë, si do të jetë zgjidhja e saj, se në fund fundit ne nuk na intereson me këtë opinion të Komisionit Venecias thjesht për të kuptuar kush ka të drejtë, se ky nuk është një luftë që bëhet midis presidentit dhe majorancës, presidentit, parlamentit. Kështu është për publik, në fakt. Përkundrazi. Këtu nuk ka të fituar dhe të humbur. Ky
Ky është një proces shumë teknik, shumë ligjor, ku ne duam të kuptojmë se si mundet të jetë zgjidhja e një ngërçi siç është në rastin konkret në qytetin kushtetuese. Okay, a ka palë të tjera të interesuara të ndërmjetme që mund të ndikojnë procesin në këtë rast, apo është vetëm thjesht presidenti dhe parlamenti i Shqipërisë? Pra, ka opinione të tjera që mund të plotësojnë dosjen dhe që Komisioni i Venecias i merr parasysh? Nuk mund thosha që të ndikojnë, sepse s'dua që të kesh kuptuar. Po themi që japin opinionin e tyre. Por që mund të japin opinionet e tyre janë dhe përfaqësues të vendeve anëtare, por njëkohësisht edhe vendeve të Komisionit, të vendeve anëtare të Këshillit të Evropës, por njëkohësisht edhe përfaqësues të Komisionit Evropian. Janë të cilët e kanë ndjekur në mënyrë të vazhdueshme hap pas hapi zhvillimin e reformës në drejtësi. Do doja që të merja për një moment kraun e presidentit të Republikës dhe të konsideroja që presidenti ka të drejtë në gjithçka që pretendon. Çfarë ndodh pas kësaj? Rikthehemi në pikën zero të procesit, vazhdojmë aty ku ka ngelur procesi, çfarë ndodh? Pra, një njeri do të kuptojë çfarë po ndodh me këtë drejtë gjykate kushtetuese. Presidenti mendon që ka drejt, majoranca mendon që ka drejt, presidenti akuzon majorancën për grush shteti, majoranca thot presidenti do që të kapi gjykatën kushtetuese për interesat e veta, si ta kuptojmë këtë gjë? Qëllimi në fund fundit është krijimi i gjykatës kushtetuese një orë më parë. Po. I të gjithëve ne. Dhe por ne kemi kuptuar këtë sikur gjithë palët po përpiqen të kapin gjykatën kushtetuese nga akuzat e ndërsjellta. Çfarë duhet të kuptojmë në këtë? Ne kemi për sa kohë që vetë qeveria, majoranca me aq sa kompetenca dhe atribute i ka njohur kushtetuta, ashtu si ministri i drejtësisë. Në mënyrë absolute janë ndjekur në mënyrë rigoroze atë çfarë thot kushtetuta dhe çfarë thot ligji për sa i përket emërimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Dhe jo pa qëllim ndryshoj formula, sepse nëse dje gjykata kushtetuese ka qenë gjithmonë e kapshme ose e ndikuar nga politika, sot ajo ka një formulë të re. Për te faktit të këti ngërçi, e cila për mua në konceptin tim, unë vazhdoj të i shëndroj mendimit që ka ardhur për mos zbatim të kushtetutës dhe ligjit ashtu si që duhet. Se për herë të parë ne prezantuam mekanizmin zhblokus, i cili u njoh nga Komisioni Venecias, u përgëzua dhe u sugjerua që të përfshihej në të gjitha institucionet e tjera, me qëllim që bllokimet të kaluarës mos ndodhnin më. Për te faktit që ne sot kemi ngërçin e pikërisht të antarve të gjukatës kushtetuse, ku kemi ende diskutimi nëse presidenti duhet të apezullon të një afat prekluziv, i cili është i pa diskutushëm në konceptin tim, si juriste tashmë, që nuk mund të apezullohet, apo në ato çfarë parashikon kushtetuta në emrimin e nga organet e mërtesës që është parlamenti dhe presidenti, si pas radhës, po si pas radhës jo në aspektin kohë, por si pas radhës si organ e mërtese, që do thot në konceptin tim dhe çfarë ne kemi dhënë edhe që do t'japim si argumenta, është pikërisht që përsa ko ka dhe një munges të gjukatës lartë, e cila përfshiet si një institucion i organit e mërtesës, ajo çfarë është ndjekur si procedurë deri tani, është një procedurë që e parashikon kushtetuta edhe ligji. Do më lejoni t'ju pyes për diçka, a është në këto momente që ne po bisedojmë në mungesë gjykatës kushtetuese, Komisioni i Venecias, një gjykatë kushtetuese për Shqipërinë, dhe po e konsiderojnë palët, në fakt, dashje pa dashje, Komisioni i Venecias si gjykatën kushtetuese të Shqipërisë, pavarësisht se nuk jep vendime, por jep rekomandime? Komisioni i Venecias ka qenë gjithmonë një institucion busull për sa i përket reformës në drejtësi. Dhe jo pa qëllim është investuar në mënyrë të vazhdueshme nga ana jonë, nga ana e Komisionit Parlamentar të posaçëm në atë kohë të reformës në drejtësi, me qëllim që të marrim në kontekstin shqiptar praktikën më të mirë të cilët do duhej të shkruhej dhe të dizenjohej reforma në drejtësi. Janë palët gatshme ta pranojnë Venecian sot? Komisioni Venecias nuk mund konsiderohet gjykat, as gjykat kushtetuese, as gjykat absolutisht. Bëra unë një interpretim, por sepse shpeshherë padyshim ne kemi pritshmëri shumë të larta nga institucionet të cilat i konsiderojmë si busull edhe të parimeve dhe ndërkombëtare dhe kushtetuese. Se po të kishim gjykatën kushtetuese nuk do shkonin ndoshta në Venecia. Por nga ana tjetër Venecia absolutisht do japi opinionin dhe konkluzionet e saj. Ne shpresojmë shumë që në opinionin përfundimtar Venecia të ketë edhe zgjidhje të cilat do të mund t'i ofrohen dhe të na ofrohen me qëllim që këtë ngërç të tillë ta zgjidhim dhe e dyta të mos kemi raste të tjera të cilat janë shumë të dëmshme për sa i përket zbatimit të reformës. Jeni gatshëm juve që ta njihni Venecian pavarësisht se cili do të jetë opinioni i saj? Ne kemi njohur Venecian në çdo rast
ashtu siç kemi njohur edhe vendimet e apo opinionet më sakt të dhëna për vendet e tjera, siç është për shembull në rastet e Ukrainës dhe Polonisë ku Venecia ka mbajtur një qëndrim të ngjashëm me atë çfarë parlamenti miratoi për sa i përket ligjit për betimin, ku të cilët i është referuar në mënyrë të përpikt pikërisht asaj çfarë ka rekomanduar Venecia në atë kohë për këto dy shtete. Okej, ndaj ju ka një kallëzim penal nga presidenti i Republikës dhe ky nuk është më tashmë një lajm. Juve jeni kallëzuar në SPAK. Në fakt do doja ta lidhja me çështjen e opinionit Venecias. A e ndikon opinioni Venecias hetimin ose objektivisht ndikimin e hetuesve ose prokurorëve që po merren me këtë çështje? Ja, absolutisht s'ka asnjë lloj ndikimi. Pasi çështja që është kërkuar Komisioni i Venecias ka të bëjë pikërisht me zgjidhjen e ngjyrës gjykatës kushtetuese dhe nuk ka të bëjë me objektin e kallëzimit që në konceptin tim është absolutisht inexistent që presidenti ka bërë ndaj meje në SPAK. Por un ashtu siç dhe kam thënë herë tjera, jo për të përsëritur veten, por gjithmonë i qëndroj parimit që pres verdiktin e dhe vendimin e institucioneve të drejtësisë. Prandaj nuk do doja ta. Po ju e përshëndetat në fakt sapo kjo gjë ndodhi, tha më në fund që arritëm që të shkojmë në pikën ku le të ballafaqohemi në institucione. Keni juve një pikë të fortë ku rrëzoni pretendimet e presidentit i cili në fakt për hir të vërtetës i ka bërë publike me dokumenta del ku ka këtu thot shkelje, ka këtu manipulim, ka këtu falsifikim e tjerë tjerë. Juve keni prova të besueshme dhe të forta që i rrëzoni presidentin? Unë i kam bërë publike gjitha provat, majsa mundet që ti komunikosh publikut. Po konceptin juridik. Majsa mund të komunikosh publikut në terma juridik, interpretim kushtetutës, zbatimi kushtetutës dhe ligjit. Por unë mendoj që jo çdo njeri sa herë që vërtet do të thotë që ka të drejtë. Unë mendoj që për sa kohë kjo çështje ka shkuar Venecias, për sa kohë çështjen për shkeljet të kushtetutës, ministri i drejtësisë është dërguar në SPAK, mendoj të ja lëm fjalën këtyre institucioneve. Okej, okay, e kuptova. Kur juve nuk e botuat në fletoren zyrtare dekretin e presidentit për zgjedhjet e 30 qershorit, apo jo, mos gaboj. Ishit koshient që po bëni një shkelje kushtetuese ose do të interpretoj si e tillë nga pala që nxori dekretin për praktikisht nga presidenti i Republikës? Me sa po presidenti ka nxjerr dekretin atëherë shprehur KQZ-ja, ku e ka konsideruar dekretin e presidentit për anullimin e zgjedhjeve si një akt, si një dekret absolutisht pavlefshëm, një akt do thosha se si ishte as dekret në vetvete. Dhe më pas kuvendi ka dalë me një rezolutë ku e ka konsideruar po gjithashtu dekretin e presidentit të pavlefshëm. Dhe automatikisht kjo sjell në një pasojë që është thjesht botimin fletore zyrtare. E kuptoj. Po dhe edhe për të kuptuar që dekreti, publikimi i dekretit presidentit nuk i jep fuqi botimin në fletore zyrtare, sepse dekreti i presidentit merr fuqi sapo nxirret nga institucioni i presidentit. Ndërsa ndryshe është për ligjet apo aktet ligjore të cilat marrin fuqi pas kalimit të një kohe në botimin e fletore zyrtare. Okej, okay, po janë në fakt do doja t'ju pyesja edhe nga pikpamja profesionale. A janë në fakt KQZ-ja dhe Kuvendi i Shqipërisë ato që vlerësojnë aktin e presidentit, qoftë ky dhe një dekret jashtë normave kushtetuese? Për sa kohë që Kodi i Procedurës Administrative parashikon se kur një akt është absolutisht i pavlefshëm, KQZ-ja është ndër institucionet e përcaktuara në ligjin zgjedhor, në kodin zgjedhor, për të vlerësuar, për të administruar dhe për të monitoruar gjithë procesin e zgjedhjeve. Dhe për këtë qëllim KQZ-ja apo Kuvendi në një republik parlamentare janë institucionet përgjegjëse. Nuk jemi në një republik presidenciale ku presidenti okay. është ai i cili përcakton. Jemi në fund dhe do doja një përgjigje të shkurtër. Në fakt keni pasur një takim me ambasadoren amerikane, zonjën Yuri Kim, e cila ndenjë për më shumë në mosgaboj se 2 orë në zyrën tuaj. Në fakt u duk si një mbështetje e haptazi e saj për punën tuaj dhe për atë që ka po ndodh me reformën drejtësie. Është kjo një intuit e zonjës Kim apo ka diçka që bazohet mbi fakte? Sepse shpesh po sulmohen edhe institucionet ndërkombëtare ose të dërguarit e tyre si komplotist në këtë historinë e reformës në drejtësi. Do doja të dija në fakt në qofë se juve mund të thoni këtë gjë. Pra kemi një loj emocioni personal të ambasadorve që vinë këtu, afektohen nga ju, do shta herë-herë edhe korruptohen, si që thonë palë të tjera. Ambasadorët vinë si përfaqësues të shteteve tyre. Dhe kur takojnë ministrin e drejtësisë, takojnë ministrin, nuk takojnë e tiltën.
Dhe absolutisht nuk bëhet fjalë për afeksione personale, sepse unë në mënyrë të vazhdueshme kam pasur takime të vazhdueshme edhe me përfaqësues të ambasadës amerikane, ashtu si dhe me të delegacionit bashkimit evropian, dhe një sër përfaqësisht diplomatike në Shqipëri, për shkak të punës dhe për shkak të reformës në drejtësi. Dhe unë besoj se ambasadorja, zonja Kim, ka mbështetur jo ministrin e drejtësisë në vetvete, por ka mbështetur reformën procesin, e drejtësisë. E kuptova. Midis kësaj betaje, nëse unë do ta vendos në mënyrë metaforike Ilir Meta kundër Tilda Gjonajt, kush do ta fitojë në fund, se njëri do dali humbur me natyrisht nga ajo që do të ndodhë në raport me ligjin? Presidenti apo ministri e drejtësisë në këtë rast? Unë them që t'ja lëm kohës, sepse e para që nuk mund t'i themi gjitha këto sot, dhe dyta presim të shprehen institucionet. Ok, faleminderit Tilda Gjonaj që ishit në Top Talk. Me siguri do të kemi në këtë proces gjatë edhe takime të tjera, duke shpresuar se Komisioni i Venecias do të jetë i qartë në opinionin e tij dhe do të shohim në dritën e diellit se çfarë argumentash janë. Faleminderit edhe një herë që ishit në Top Talk. Qëndroni me Top Channel, këtu përfundon Top Talk për ditën e sotme. Bashkë mirëpafshim.